Grupet organizuara kriminale nga Serbia kanë debërtuar në një treg të ri fitimprurës të drogës rusin, nga ku pozojnë rritjen e tyre të tregtarëve të vendeve fqinje, sipas raportit të fundit të Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Drogën dhe Krimin për vitin 2023. Në raportin e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Drogën dhe Krimet, mbi tregtin e kokainës në botë në të cilin Serbia dhe serbët përmenden deri në 16 herë, një kapitull i kushtohet zhvillimit të një tregu të ri por shumë fitimprurës, Federatën Ruse. Ndërsa më parë në atë vend kishte pak kokainë dhe rezervoi vetëm për elitën, kjo lloj droge filloi të përhapej edhe në shtresa të tjera. Kokaina është më e shtrenjtë në Rusi se sa në shumicën e vendeve të Europës perëndimore, por oferta e shtuar ka dërguar në një rënje të çmimeve, kështu që pluhuri bardh tani është gjithnjë e më i përballueshëm. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me zëvendës këshilltarin e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, Jonathan Finner. Kurti ka thënë se kanë folur për t'i thënë fund tensioneve me zgjedhje të reja në komunat veriore. Ai ka thënë se gjatë diskutimit është zotuar për të punuar me SBA-n për depërshkallëzimin e tensioneve në veri. Kurti ka thënë ndërkajse për deshkallëzimin e situatës, duhet si t'i jepet fund dhunës nga bandat e mbështetura nga Beogradi deri në zgjedhje të reja. Nën kryetari e Partisë Demokratike të Kosovës Vlora Citaku ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentes Vjosa Osmani, ku thanë se Kosova është e gatshme për zgjedhje të reja. Citaku përmes një postimi në Facebook ka thënë se bartësi institucioneve po e trajtojnë Kosovën si loj fëmijësh. Ajo pyeti krerët e shtetit sepse kanë sjellë situatën në këtë pikë, konfrontimi me SBA-n dhe BE-n kur pas kështë qënë të gatshëm për zgjedhje kreative dhe pse kanë rrezikuar sigurinë kombëtare. Deputetja britanike dhe njëherë kryetari e Komisionit për Politikë të Jashtme të Britanisë së Madhe, Alicia Kears, ka njoftuar për takimin e dieshëm që prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani pati me kryeministrin britanik Sunak në Komunitetin Politik Evropian. Sipas një postimi në rrjetet sociale Twitter, Kears ka shkruar se Britania e Madhe ishte një nga vendet e para që njohën pavarësinë e Kosovës. E kënaqur të shikojë Rishi Sunak dhe presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani t'i takojnë në Komunitetin Politik Evropian. Ne ishim një nga vendet e para që njohën pavarësinë e Kosovës dhe si miki i Kosovës duhet të përqafojmë rolin tonë të vazhdueshëm si paqërues në të gjitha format. Bashkimi Evropian u kritikua se është pjesërisht përgjegjës për trazirat në veri të Kosovës nga ministri i jashtëm i Hungarisë, Peter Stjerto. Pjesëtarët e shtetit të cilët në kuadër të KFOR-it patën pësuar lëndime në trazirat e së hënës në Zveçan. Ai e kritikoi BE-n se ka ndihmuar në krijimin e stabilitetit në rajonin e Ballkanit Perëndimor me anë të vonesave në procesin e zgjerimit, por këtë kritikë e hodhën poshtë e njëjtën nga Komisioni Evropian. Komisioni Evropian i ka hedhur poshtë kritikat se mban pjesërisht përgjegjësi për shkak të trazirave në Kosovë, shkaku që ka vonuar procesin e zgjerimit të BE-s. Këto reagime nga Komisioni Evropian kanë ardhur pas kritikave që i ka shprehur ministri i jashtëm i Hungarisë, i cili ka thënë se Bashkimi Evropian, duke vonuar procesin e zgjerimit të BE-s dhe duke vonuar në veprimet e veta, ka ndikuar të krijohet jo stabilitet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ish ambasadori i Holandës Robert Bosch ka reaguar pas tre kërkesave të shefit të politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell. Shefi i BE-s ka propozuar që zgjedhjet e reja lokale të mbahen me njëherë, sigurimin e pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës dhe fillimin e punës për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në kuadër të dialogut lësuar nga BE-ja, Bosch tha se Borrell sërish tregon se nuk është i paanshëm, duke kërkuar nga Prishtina për zgjedhje të reja në veri, në vend që të kërkohet nga Beogradi të ndalojë bojkotin dhe të thotë agjentëve të atijshëm se lista serbe të ndalojë këtë bojkot, ka shkruar ai në Facebook. Ish ndihmës sekretari amerikan i shtetit Daniel Frit ka folur lidhur me zhvillimet e fundit në veri të Kosovës. Frit ka thënë se situata e krijuar në veri të Kosovës i ka rënje tek mospranimi nga Serbia realitetit të pakthyeshëm të pavarësisë së Kosovës. Por se përgjegjësia për vendimarrjen që çoi incidentet e fundit rëndon mbi Kosovën. Ish diplomati amerikan ka deklaruar se qeveria e Kosovës duhet të pranojë se ka gabuar dhe të tërhiqet. Frit ka thënë se nuk e mban mend që nga viti 2008, një përfarësues i qeverisë amerikane të ketë qenë aq i zemëruar sa duke ambasadori amerikan në Kosovë Hovenier në konferencën me gazetar. Sipas tij, marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës janë përkeqësuar fort. Analisti amerikan dhe eksperti për Ballkanin Daniel Server nuk e konsideron si ndëshkim serioz për jashtimin e Kosovës nga ushtrimi ushtarak Defender Europe 2023 dhe thotë se NATO do të ketë edhe ushtrime të tjera në të ardhmen. Këto janë gjëra të vogla sado të dëmshme për qytetarët e Kosovës. SBA-ja nuk ka bërë shumë në vite për të ndihmuar me njohjen dhe në të ardhmen do të ketë edhe shtërvitje të tjera të NATO-s, ka thënë ai. Në një intervistë Server nuk e sheh si zgjidhje që kryetarët e tri komunave me shumicë serbe të ushtrojnë detyrën e tyre jashtë ndërtesave komunale.
Madje ai kritikon qasjen e ambasadës Biden ndaj Serbisë, duke thënë se Shebaje ka gëlltitur plotësisht këndvështrimin e Beogradit, derisa përpiqet ta largojë atë nga Moska. Në fund të intervistës ai jep një rekomandim rreth asaj se çfarë duhet të ndodhë për të ardhmen, deri te një zgjidhje që do të ishte e pranueshme për të gjitha palët. Sirenat e sulmit ajror ranë në të gjithë Ukrainën herë të premte, ndërsa kryebashkiaku i Kievit raportoi shpërthime në kryeqytet. Ndërkohë disa rajone ruse, duke përfshirë Kursk në Belograd, po përballen me sulme të tyre, për të cilat zyrtarët rus kanë fajsuar Ukrainën, megjithëse Kievi mohon përfshirjen e drejtë për drejtë. Kryetari i bashkisë së qytetit tha të premten herët se një tjetër valë UAV mjet ajrore pa pilot po shkon drejt Kievit, duke shtuar se mbrojtja ajrore po funksionon. Kjo pason një sulm me raketa në kryeqytet një ditë më parë, i cili vrau 3 persona, përfshirë një vajzë 9-vjeçare, e cila thuhet se kishte tentuar të hynte në një strehë për bomba që ishte mbyllur. Ish ndihmës sekretari amerikan i shtetit Daniel Fried ka thënë se sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken kishte arsye të ishte i zemëruar nga veprimet e qeverisë së Kosovës lidhur me situatën në veri. Fried thotë se veprimet e qeverisë përgjegjësuan gjërat dhe se KFOR-i dhe Shtetet e Bashkuara u detyruan të merreshin me pasojat e këtyre veprimeve. Mendoj se Shtetet e Bashkuara synonin të tërhiqnin vëmendjen e qeverisë së Kosovës dhe qytetarëve të saj, çka do të thotë se ishin seriozisht të zemëruar, dhe unë mendoj se ata kishin arsye për këtë. E njoh sekretarin Blinken, e njoh për 30 vitesh, ai është person i mençur. Mendoj dhe me sa di unë ai kishte arsye të ishte i zemëruar nga veprimet e qeverisë së Kosovës. Këto veprimi përkeqësuan gjërat dhe KFOR-i dhe Shtetet e Bashkuara u detyruan të merreshin me pasojat e këtyre veprimeve, ka thënë Fried. Statistika e popullsisë është më rëndësishme nga të gjithë të tjerat, pasi në bazë të saj bën të gjitha llogaritjet dhe projeksionet e tjera për të tashmen dhe të ardhmen. Instat pasi shtyu për 3 herë rresht zhvillimin e censit, po heziton të publikoj statistikën vjetore të popullsisë. Nga viti 2015 në vitin 2019, statistika vjetore e popullsisë është publikuar në muajin shkurt. Në vitin 2020 u publikua me 3 mars. Në vitin 2022 me 7 maj dhe në vitin 2023 ishte programuar për botim në datën 23 maj, por Instat njoftoi shtyrjen pa afat të publikimit, teksa nuk dha asnjë arsyetim specifik ndaj kërkesave së monitor për këtë qëllim. Sipas metodologjisë së Instat, llogaritjet vjetore të popullsisë bazohen në metodën e kompentimit të gjeneratës. Kjo është një metodë standarde demografike e cila përdor një sër burimesh të dhënash për kompetentet bazë të ndryshimit të popullsisë. Shtesa natyrore lindjet dhe vdekjet si piknisje për llogaritjen e popullsisë banuese konsiderohet numri popullsisë banues që më një janar të vitit të mëparshëm. Sa është rritur kjo popullsi në një vit merren në konsiderat. Lindjet gjatë periudhës 12 mujore janë shtuar popullsisë duke zbritur vdekjet. Migracioni neto sipas Instat lëvizje njerëzve që hyjnë dhe dalin nga vendi. Migracioni ndërkombëtar është kompetenti më i vështirë për të matur, duke qenë se Shqipëria nuk ka ende një regjistër popullsie. Shitja apo përdorimi social për ndërtimet pa leje që konfiskohen sipas aktit normativ të qeverisë të shtatorit vitit kaluar, nuk do të bëhet me vendim të Këshillit të Ministrave, por përmes një ligji të veçantë. Qeveria ka miratuar projektin për administrimin e pronave të konfiskuara. Sipas projekt ligjit, pronat ose do të shiten drejt për drejtë personat që kanë të drejtën e parablerjes, ose përmes ankandeve në të dy rastet, me vlerën e tregut. Të drejtën e parablerjes e ka pronari i truallit. E më pas personat e tretë ku bëjnë pjesë personat fizik apo juridik, të cilët kanë kontratë blerje në ndërtimet e konfiskuara, të regjistruar në hipotekë përpara datës së konstatimit të palishmërisë ndërtimit, ndërsa pronari i truallit apo personat e tretë nuk duan të ushtrojnë të drejtën e parablerjes apo nuk përgjigjen brenda 10 ditëve nga marrja e njoftimit, e drejta e blerjes së objektit konfiskuar i kalon ndërtuesit të objektit, në rastet ku ndërtuesi me pronarin e truallit nuk është i njëjti individ. Prona ka lënë ankand nëse ndërtuesi nuk shfaq interes për të blerë atë me çmimin e tregut. Në këtë fazë qeverisë, sipas projekt ligjit, i lindet drejta që ta marrë administrimin e projekteve të përfunduara dhe t'i përdorë për qëllime sociale apo interes publik. Përnjohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare kundër përgjigje e kryeministrit Kosovës Albin Kurti ndaj deklaratave të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në një situatë ku raportet Kosovë-SBA janë të acaruara, duke cilësuar këtë të fundit naiv me deklaratën e tij të gabuar, të padrejtë dhe lënduese, është brutale dhe agresive. Për sociologun dhe analistin politik Artan Muaxhiri, artikulimi kryeqeveritarit në një medium prestigjioz ndërkombëtar nuk është asgjë tjetër veç kamikazllëk politik.
Kjo qasje e Kurtit ndaj Blinken sipas Muaxhirit nuk ka logjik politike, sepse nuk është e gabuar në pushtet real të shtetit Kosovës, as në ndonjë strategji për ndryshime fundamentale të orientimeve vlerore dhe krijimit të aleancave të reja. Lidhur me sjelljen politike të Albin Kurtit ndaj Anthony Blinken, Artan Muaxhiri është shprehur se administrata amerikane nuk do t'ia fal këtë mos respekt të shprehur në mediat globale, përkundër kontakteve dhe tentimeve preliminare për marrëveshje dhe ekzistimit të hapësirave dialoguese. Sipas analistit politik, ndoshta me deklaratën e dhënë ndaj sekretarit amerikan të shtetit nga një perspektivë mitomanike, Albin Kurti synon të pozicionohet në historinë politike kosovare si lideri që u kacafyt dhëmb për dhëmb me Amerikën. Në çdo skenar të ardhshëm, kryeministri Kurti do të dalë humbës. Nëse vazhdon këtë këmbgulje, do të minojë edhe më shumë imazhin e tij në sytë e partnerëve ndërkombëtar. Kurse në rast të mbrapsjes, do të dëshmojë se kjo aventurë ishte vetëm naivitet i rrezikshëm. Tensionet nuk mund të vazhdojnë më gjatë. Gjithë në këtë mes, sipas Muaxhirit, gjasat më të mëdha janë që Albin Kurti të aplikojë ndonjë gjetje kozmetike shumë kuptimshe, e cila do t'i shtrojë si urë afatshkurtër për ta kaluar këtë blokadë që ka shkaktuar probleme të panumërta në dialog dhe në planifikimin e dinamikave të mbëpasme. Presidenti Emmanuel Macron ka thënë se Gjermania dhe Franca u kanë kërkuar Kosovës dhe Serbisë të mbajnë zgjedhje të reja në komunat në veri të Kosovës. Edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani konfirmoi se Macron dhe Scholz e bën këtë kërkesë gjatë takimit të tyre në samitin e Komunitetit Politik Evropian në Moldavi, dhe shtoi se ajo ishte shpresë se ne jemi të gatshëm ta shqyrtojmë këtë në bazë të ligjit të Kosovës për zgjedhjet lokale. Rreth 20% në listat e votuesve mund të nënshkruajnë një peticion dhe përmes tij mund të insinjojnë procesin e zgjedhjeve të reja, tha Osmani. Ndërkohë Macron tha gjithashtu se gjatë javëve të ardhshme do të ketë vendim të qartë për situatën e veri të Kosovës, dhe se për këtë gjë u pajtua gjatë takimeve me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe lideret lokal, presidentin Osmani dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ambasadori amerikan Hove Njer, pas takimit që pati me kryeministrin Kurti, është pyetur nëse do të ketë sankcione të reja për Kosovën, pas asaj që u ndërmor me përjashtimin e saj nga Defender Europe 2023. Ai tha se nuk dëshiron të përmend fjalën sankcione, por tha se shpreson që kjo situatë e keqe të kalojë. Nuk po e përdori atë fjalë, nuk dua ta përdor atë fjalë. Disa pasoja janë tashmë siç janë njoftuar. Shpresoj që do të kalojmë këtë dhe s'do të ketë më nevojë për pasoja. Hove Njer tha se për të ndryshuar situatën në veri, kërkohet vendime nga Kurti dhe qeveria e tij. SBA do të vazhdojë që të inkurajoj qeverinë e Kosovës sa më aktivisht dhe efektivisht që mundemi për të ndihmuar për të deeskaluar situatën, dhe siç shihet në deklaratat publike, ne presim edhe nga qeveria e Serbisë që të ndërmarr hapa që të ndihmojnë për të arritur një situatë më të mirë në veri të Kosovës. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken, pas takimit të mbajtur në Oslo me shefat e diplomacisë të shteteve të NATO-s, ka folur edhe për situatën të krijuar në veri të Kosovës. Blinken ka thënë se ajo që po ndodh në veri i çon në rrugën të gabuar të dyja shtetet, Kosovën dhe Serbinë. Ai ka bërë thirrje për kryeministrin Albin Kurti dhe për presidentin serb Aleksandar Vučić që të veprojnë me përgjegjësi për deskalimin të gjendjes dhe të ecin përpara në procesin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Edhe ambasadori SBA-s Hove Njer, pas takimit që ka pasur me kryeministrin Albin Kurti, ka thënë se e ka përsëritur kërkesën e SBA-s për nevojë urgjente për deskalimin të situatës. Hove Njer ka thënë se tashmë siç shihet edhe në qendrimet publike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kërkohet edhe nga qeveria e Serbisë që të ndërmarrë veprime për deskalim të situatës. Ish presidenti kroat Stipe Mesić, duke folur për Ballkanin, tha se vendet e rajonit kanë shumë interesa të përbashkëta, por theksoi se duhet kuptuar dhe pranuar më vetësia e shteteve pas shpërbërjes së ish Jugosllavisë. Problemi para së gjithash është në Serbi. Është shumë e vështirë nëse zhvillon një politik kur e ke kthyer pasqyrën e historisë vetëm nga pjesa e pasme. Nëse dikush mendon se Kosova mund të kthehet me luftë, ai është një i humbur që e gjen veten në politik dhe që mendon se Kosova mund të kthehet ushtarakisht. Nuk mundet, kjo mundësi thjesht nuk ekziston, tha Stipe Mesić. Ish presidenti Malit të Zi Milo Djukanovic në forumin e 18 global të sigurisë GlobSec në Bratislavë është shprehur se Serbia duhet largohet nga krahu Rusisë dhe duhet ta konfirmojë këtë duke vendosur sanksione ndaj saj. Dhe e dyta,
është fundi i pengimit të njëjës së pavarësisë Kosovës. Mendoj se do të ishte shumë mirë që Serbia të konfirmoj rrugën e saj europiane dhe se tani, pikërisht tani është koha që Kosova të bëhet antare e kombeve të bashkuara me të drejtat plota, tha Djukanovic. Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha se nuk ka komunikuar me homologun rus Vladimir Putin për më shumë se një vit, nuk kanë folur me Putinin për më shumë se një vit, por pa shumë lider të BE-s duke shkuar tek ai ose duke folur për të. Nuk mendoj se është keq të flasësh me dikë, por unë nuk e bëj këtë sepse të gjithë do të thoshin, shikoni serbët, tha presidenti i Serbisë. Vučić vuri në dukje se do të dëshironte të shite sa më shpejt në të njëjtën tryezë Putini dhe presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky. Të dy duhet të gjejnë një emërues të përbashkët, duhen lëshime nga të dyja palët, ndryshe do të kemi konflikte të tjera. Sa më shpejt do të jetë më mirë për njerëzimin, për mbar botën, tha presidenti serb. Në shtator Perëndim kërkoi që Aleksandar Vučić të marrë një vendim se në cilën anë do të qëndronte. Nga Rusia po Perëndimi, si dhe të përshpejtojnë të zgjedhjen e problemit të Kosovës. Në maj 2023 situata në Kosovë përshkallëzua, serbët vendas protestuan kundër kryetarëve shqiptar të komunave që fituan postin në zgjedhjet me një pjesëmarrje të ulët rekord. Presidenti Avjosa Osmani është deklaruar për takimin e shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Moldavi, ku ishin të pranishëm edhe presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe shefi për politikë të jashtme i Bashkimit Evropian Josep Borrell. Në takim u dëshmua dhe se Vučić nuk është interesuar për zgjidhje dhe as për paqe, por në fakt është burimi kryesor i jo stabilitetit në të gjithë rajonin ton. Por unë do të vazhdoj të punoj me partnerët tanë, me Gjermaninë, me Francën dhe Shqipërinë, si aleati ynë kryesor. Vullnetin e kemi të përbashkët dhe ai është Kosova sovrane dhe e pavarur, të jetë e suksesshme në të gjithë territorin e saj, ka theksuar Osmani. Ajo gjithashtu ka thënë se zgjidhjet për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës ekzistojnë, por ato duhet të jenë në përputhshmëri me kushtetutën e Kosovës.